Ori Fabio, Po ti po thua kështu tani, unë vetë jam nuk të ndihmoj po. Po Ore po ta thot shqip dhe pas se Kozaku vlla, unë ta vetë nuk po të ndihmoj po të thot se nuk ja ke lënë venin vetës, si nuk ja ke lënë në klebiste, Po si s'ja ke lënë pa puni videoklip 7000 euro, ti ço kam lekun ty. Sa ta po të them dhe unë dhe dje. O vlla, ti del tu live. Më kërku diçka, më kërku ule kokën, o vlla. 7000 euro se kam bërë unë që kam 3 milion euro që kam xhiruar këtu, nuk e bëj videoklip 7000 euro, ti del të bëj videoklip 7000 euro. Si ço kam lekun ty? Po ti po më kërkon llogari mua, po s'të marr vesh unë. Pa atë e kam bërë me lekët e mia, unë kam lozur këtu në TikTok. Po po, po, po si del ti bën klip edhe me ço kam unë ty lek nesër. Sa po thotë? Nuk çoj. Nuk çoj sepse nuk se ti nis ti nis shoku. Po do ai si e blenti televizorin, si e blen televizorin 7. Mo na bi shantazh koti se na çave trapin ti apo. A shef, drejt, ti çfarë lekët bën mbyll. A shef, o Fabio, faleminderit Allah. Respekt të gjithëve kush ka kontribuar. Okay, ti nis unë dhe ik, shiu andë. Le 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 çamet, le le karin tum laj. A shef, o Fabio, rob, kujt ja çum lekët? Rob, O ai del e bën një videoklip 7000 euro. Unë e bëj videoklip 1000 euro që jam më i famshmi në këmbë. Drejt ke mos fol mo, mos fol mo. Mos ja shini rob të vlla. Po çani të thon, o Fabio, s'kam çfarë me të bëj ty se morë ti në telefon. Edhe shko merr atë në telefon, shko merri lekët mbrapsht. Jo, lekët merr atë që ke marrë rob të shtëpisë. Shko merri mbrapsht, merri mbrapsht lekët. Merri mbrapsht, mbrapsht. 500 euro nuk e kam problem. Unë s'kam çfarë me të bëj ty. Ore për kokë gjithë merri lekët. Ja japi edhe 2000 me më thon ti. Ore kozak, pushoj herë, do më gjesh herë. Merr atë në telefon, shko merri lekë mbrapsht. Shko merri lekë mbrapsht. Me që është gangster. Si thot ai kari pidhi, ai. Shko me, ore merre në telefon atë, me Jo, lekët mbrapsht. Jo, ka dhënë lekët ai çfarë të lëre. Po më vdek motra ja dhash për Fabio Duka. Ore merre në telefon se më çmene. Merre në lekët mbrapsht. Anulloj lekët. A s'ka nevojë ky për lek? Okej. Ja anullova Fabio. Shumë mirë për.